A duhet Kosova ta sakrifikoj të ardhmen e saj të afërt, por të sigurt, në këmbim të një të ardhme të ndritur, por të pasigurt? Kjo është pyetja që ngre analisti i njohur kosovar Fadil Maloku, në një kohë mjedisi politik mjaft të rënduar në Prishtinë. Sipas tij, kjo dilemë hamletiane, para së cilës gjendet aktualisht i gjithë establishmenti politik, por dhe ai civil kosovar, ka të bëjë me atë se çfarë vendimarrje duhet të kenë ata si aktor kryesor politik. Në këto momente padyshim historike, jo vetëm për Kosovën, por për të gjithë të ardhmen e shqiptarëve në Ballkanin Perëndimor. Për Malokun, marveshja apo plani franco-gjerman duhet të ishte analizuar, vlerësuar dhe interpretuar mundësisht nga të gjitha këndvështrimet dhe profilet profesionale, shkencore dhe akademike. Pra duhet të ishte ngritur një ekip ekspertësh pa ngarkesa as ideologjike, as politike, as klanore, por vetëm me profesionalizëm dhe meritokraci, juridike, politike, diplomatike, historike, ekonomike, sociologike dhe antropologike. Për analistin Maloku, Kosova duhet të tregohet shumë e vëmendshme dhe shumë e kujdesshme me aleatët në mënyrë që interesat shtetërore jo vetëm t'i ekonomizoj me çmim më të ulët të mundshëm dhe t'i vë pas një dyshim në funksion dhe në shërbim të interesave kombëtare, por dhe t'i sinkronizoj ato me interesat e reja geopolitike që po i dikton invazioni rus në Ukrainë, të shtratit të prokrustit amerikan. Them shtratit të prokrustit amerikan për arsye se në këtë pazar me Serbin, logjika dhe teoria e interesave kissingeriane na mëson se Amerika nuk ka as miq dhe as armiq të prerëshëm, por ka vetëm interesa të prerëshme, theksoi Fadil Maloku.